Numri I lindjeve në Maqedoninë e Veriut ulet nga viti në vit, ndërsa numri I të vdekurve rritet nga viti në vit. Enti shtetëror I statistikave ka njoftuar se në 3 mujorin e parë të vitit 2025, numri I lindjeve të foshnjave ishte 3526, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2024, është ulur me 2.9%. Sipas të dhënave të entit, numri I vdekjeve në 3 mujorin e parë të vitit 2025 është rritur me 3.8%, krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2024 dhe arriti në 5398 persona, nga të cilët 15 ishin foshnja. Rritja natyrore është negative dhe arrin në minus 1872, që do të thotë se numri I të lindurve është më I ulët se numri I të vdekurve me po aq persona. Po ashtu, nga enti shtetëror I statistikave informuan se në këtë 3 mujor të vitit u lidhën 1846 martesa dhe numri I tyre ul me 25.8%, krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit 2024. U regjistruan 465 divorce që përbën një rënje prej 22.1%, krahasuar me të njëjtin periudhë të vitit 2024.